tek secili prej nesh ekziston dëshira për një jetë më të mirë. Shëndet, fat dhe për një qetësi shpirtërore. Mjaftoi të hidhnim syt nga ambientet e përbashkëta që na rrethojnë për të kuptuar se kishte nevojë për një dorë ndryshimi. Dora e cila do të vinte nga rinia, këtu lindi edhe dëshira jonë, ndjenja e kontributit të përbashkët në funksion të mirëqenies së komunitetit. Kur shumica rend pas fitimit, pse të kthejmë syt mbrapa nga vullnetarizmi? Në Shqipëri rënjët e vullnetarizmit është vështirë të gjenden pas në kohë. Në vitet 1944-1990, gjatë regjimit komunist, puna vullnetare kryej me detyrim dhe jo me dëshirë, ndërsa frytet e këtij vullnetarizmi shkonin në favor të shtetit. Pasojat ndihen ende sot, 20 vjet pasi është lënë pasaj regjim. Në mendjen e shumë qytetarëve, vullnetarizmi përsëri ka mbetur me ngjyrime negative. Jetoja me shpresën se do jetë dikush që do futej në jetën time. Jetoja duke pritur dikë për të më dhënë një dorë që të realizojë ëndrat e mia. Isha kapiten në anijen time, por nuk dija ta drejtoja. Unisa me një hap, i cili ishte abstrakt, por që me kalimin e kohës u shumëfishua dhe arriti të bëjë shumë ëndra realitet. Pas shumë spekulimeve mbi tabut, mentalitetin, opinionin, dilema dhe pesimizmin, u takuam rastësisht të gjithë në rrugën e gjatë të vullnetarizmit. Dhe mbi këtë bazë formuam grupin e të rinjve Dibran, grupi cili përbëhet sot nga 83 vullnetar. Gjithçka nisi në kampet verore. U njohëm edhe më nga afër me problemet e komunitetit. Aty patëm mundësinë që të shërbejmë atyre dhe të hidhnim rënjët për të sjellë transformimin e tij nëpërmjet vullnetarizmit. Për të parën herë në qytetin e Peshkopisë, u mor iniciativa nga një grup të rinj për realizimin e 4 mini projekteve që konsistonin në ide, objektiva dhe zona veprimi, pothuajse kritikisht të ndryshme. Fenomene që nxitën këtë valë të fuqishme pune, që janë të tilla si fëmijët që në vend të edukoheshin, endeshin nëpër rrugët e fshatit Limjan. Kjo na bëri që të merrnim guximi për të kontribuar në të ardhmen e tyre, nëpërmjet rihapjes së kopshtit të këtij fshati, i cili prej 18 vitesh nuk ishte në funksionim. Iniciativa e ndërmarrë na u lehtësua edhe nga punësimi një edukatorjeje nga ana e drejtorisë arsimore. Një tjetër fenomen nxitës ishte edhe jeta shumë e varfër artistike e qytetit të Peshkopisë, pavarësisht se burimet dhe talentet nuk i mungonin. Me bindjen për të shkelur në rrugë të pashkelura dhe me motën "ne dim, duam dhe ja dalim", vendosëm të zbulonim dhe të nxisnim talentet e reja të këtij qyteti, duke ju ofruar atyre kontakte më të afërta me botën e artit. Nëpërmjet dhënjes së mundësive të studimit në Liceun Artistik të Tiranës Jordan Misja, hapjes së dy ekspozitave me pikturë dhe botimit të një libri me botimet më të mira letrare. Një shkollë më shumë në listën e gjatë të shkollave që nuk mirëmbashin, na la të kuptojmë që edhe aty kishte nevojë për vullnetarizëm. Me përfshirjen në gjërë të komunitetit dhe partnerëve të ndryshëm, u arrit rikonstruktimi i kësaj shkolle në fshatin Laças dhe për të parën herë në historikun e saj u arri që edhe ajo të mbahej nga vetë komuniteti. Me të rinjtë përsëri si target group të punës sonë, ndërmorëm iniciativën e angazhimit dhe sensibilizimit të tyre në mirëmbajtjen e ambientit në një tjetër fshat të rrethit. Nëpërmjet aktiviteteve ndërgjegjësuese dhe përfshirjes direkte të vetë pjesëtarëve të grupit, u arrit rehabilitimi disa hapësirave në shkollën e kësaj zone. Por a do të kornim sot gjithë këto arritje nëse nuk do të kishim marrë iniciativën të vinim në praktikë ato që do të kishim guxuar të mendonim? Sigurisht që jo, sepse vetëm dëshira e flakë për të sjellë ndryshim pozitiv arriti të plotësoj mungesat dhe ëndrat e shumë pjesëtarëve të komunitetit Dibran. Diku me një koncert, diku me një kopshte, diku tjetër me një shkollë, u arrit të ndizej pishtari i parë i kësaj flake,
i cili do të vazhdoj të përcillet çdo vit më shumë në për të gjithë hapsirat, ku shoqëria do të ke nevojë për dritën dhe ngërtësinë e ti. Tek secili prej nesh, një eksperiencë e tillë ka lënë gjurmë. Pra kështu si që jemi bindur, ne besojmë se do të bindet edhe shoqëria që ndryshimi nuk vjen nga paraja, por nga dëshira e mirë për të sjellë atë.